jar, come the jar, tava troca sem sincero tornato. Vetë me lesaj. Kanë betur edhe 2 orë deri në gjysmën finale e parë të festivalit evropian këtu në Lisbon të Portugalisë, i cili si vjet mbahet për të 63-ën herë. Në gjysmën finale e parë Maqedonia do të jetë 11-a, ndërsa Shqipëria dhe Eugen Bushpepaj do të jenë të 3-tët me radhë. Pikrisht jemi këtu në backstage-in e Eurovision Song Contest, pikrisht jemi tek Shqipëria dhe ne futemi mbrenda ti shofim ethet para prezantimit të Shqipërisë. Eugen, kemi edhe 2 orë në gjysmën finale. Shqipëria është gati për të prezantuar dhe për të futur në finale, apo jo? Patjetër që jemi gati, 100% gati, jo 100. Shpresojmë më të mirën, Publiku shqiptar me padurim ju pret, ju adhuron. Faleminderit gjithë për suportin. Ne jemi këtu për të valvitur atë flamurin ton shumë të bukur, për përcjellë gjuhën ton anëtare që është shqipja, që është një gjuhë melodike dhe shumë e bukur. Kështu që shpresojmë t'ju mbështesim deri në fund 100% me aq sa kemi mundësi. Si mendoni Shqipëria do të triumfojë në këtë gjysmë finale? Patjetër. Patjetër. Si mendoni që do të futemi në finale sonte? Nuk e di, besoj. Besoj patjetër. Besoj. Faleminderit, suksese. Përshëndetje. Si janë emocionet? Po, pak emocione tani, po shpresojmë që kur dalim aty do të heqim fare. Ju jeni njerëz të skenave, por kjo është një nga skenat më të mëdha botërore, mund të thuhet. Si ndjeheni kur jeni aty? Duhet të them domethënë që çdo skenë ka emocione vetë e vogël e madhe. Çdo gjë ka, për mua është një emocion, është një lloj. Unë ju dëshiroj suksese. Faleminderit. Ja, pra kështu, ishim tek grupi shqiptar, Eugen Bushpepaj me grupin e ti, të tretët janë me radhë, unë besoj se të gjithë shqiptarët dhe të tjerët do të votojnë sonte për Shqipërinë, pse jo? Në këtë gjysmë finale e 11-a me radhë do të jetë IQ, grupi që përfaqëson Maqedoninë dhe pikrisht un jam këtu me anëtarët e grupit, me mua është Maria dhe Bojani. Maria, kako se osjećate pred večerašnjot nastup? Возбудено, само што завршивме со генералната проба. И сега се чувствуваме спремни за вечер и едва чекаме да настапиме. Јас верувам дека ќе одиме во финале, бидејќи нашата песна убаво котира и барем како што се случува овде, вела дека е многу модерна. Се согласуваш ли со ова? Нормално, за тоа ја пеам. Бојан. Мердит. Мердит, да. Убаво котираме. Треба во финале, нели? Ја мислам време, крајно време. Нас ако не прашуваат, ама не е прашуваат. Има тука некоја жири што гласи, некоја публика што гласа низ цела Европа, па сега се вклучени и дури Австралија, и уште неколку земји. Се надевам дека ќе оставиме впечатот и ќе им биде доволно симпатично за да не изгласат и да се најдеме во финале. И Марија, малку од твојот прекрасен глас за гледачите на МТВ2. Come and take me, I can show you how it's done. We'll be lost and we'll be found.